Edhe pse ka vite që është ndërtuar, qerdhja ririndja në teto vende nuk është lëshuar në përdorim. Ministri e Punës dhe Politikës Sociale, Jovanka Trençevska, pohon se qerdhja do të hapet në 6 mujorin e partë të këti viti. Sot luka në vlada, zëse si të onë një vishët si ku ishtë të beja pojave nivotekot në gradë bëto, bezbedit me dopolnitelni sredstva preku Ministerstvotu za Finansi i Уште мал дел завршни работи треба да се направат за да биде отворена градинката во Тетово и верувам дека ќе ги отвори вратите за најмалите дечиња на општина Тетово во првата половина од 2024 година. Nga komuna e Tetovës thonë se kanë marrë përsipër 4 obligime dhe i kanë realizuar, andaj tani gjithçka është gati dhe presin lejen e punës nga ministria. Në fund të muajit 19, ne si komuna e Tetovës e bënë pranim dorëzimin nga ana e investitorit, me nga një anëtar i Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale dhe nga ana e realizuesit. Tash, mirë po, me atë pranim dorëzim ne i morëm përsipër edhe 4 detyrat i kryejmë që nuk ishte obligimi jonë. Në momentin e fundit që i kritëm ato 4 pikat që u deshte realizohen në qerdhen e Tetovës, ne dërguam deri tek Ministria për Punë Politikë Sociale një kërkes nga ato që në kohë sa më të shkurtër që të formohet një komision nga ana e tyre dhe që të na hapin leje për punë. Në Tetovë numri i fëmijëve që presin të hyjnë në qerdhe vazhdon të jetë i lartë, ndërsa hapja e kësaj qerdheje të rej pritet që dukshëm të ulë këtë numër.